Përshëndetje të gjithëve dhe mirë se vini në Vlogmas. Që keni parë dhe nga titulli, normalisht e shikoni dhe nga famja që kemi këtu. Ndryshe nga vjet që unë nuk kam bërë një gingerbread house, normalisht këtë vit është diçka ndryshe, por këtu do të jetë një gingerbread house si të gjitha shtëpitë e tjera, sepse këtu kemi gingerbread house baking kit. Tani në moment që u nxjerr të gjitha gjërat, ta kuptoni fare mirë se për çfarë po flasim. Neve këtu kemi të gjithë kitin për të bërë një gingerbread house. Kemi një qesën 1, qesën 2, qesën 3. Kemi dekoret. Kemi gjithashtu edhe format. Nuk e di më shkruani nëse është hera parë që shikoni një gjë të tillë. Mua më duket super e veçantë, për vetë faktin se nuk kam parë asnjë youtuber më përpara, qoftë edhe të huaj, qoftë edhe shqiptare. Edhe që them me sinqertë, unë shkova me idenë shkova thjesht për të marrë ato biskotat me format e mureve të çatis, por pasi mora e thashë staj gocës, shpresoj që mos ket asnjë nga biskotat e thyra, ajo më tha që po merr kitin. Edhe aty thash ok, do ta marr sepse më duk shumë interesante. Por përpara se të kalojmë në përgatitjen e kësaj, që do ta shikoni shpejt e shpejt sepse të gjitha gjërat i katër të shpjeguara këtu mbrapa. Të gjithë ingredientët janë brenda, e vetëm ajo që këtu duhet të shtohet është gjalpi, e bardha e vezës, edhe disa luk uji, asnjë gjë tjetër. Procesin do ta shikoni të përshpejtuar sigurisht, por përpara unë do t'ju tregoj çajin, do të hapim kalendarin numër 7. Ja. Tani do të shkojmë tek numri 7. Okej. Ja, ku është numri 7, është këtu në fund. Më duket sikur po mbarohet shumë shpejt ky kalendari, ndoshta nga fakti që është i vogël. Këtu kemi Ghostly Green. Ok, paka shumë ingredientet e tjerave tashmë e dini që janë përgjithsisht të njëjtë, vetëm se këtu pas kemi petale trëndafili. Interesante. Do ta nuhasim si çdo herë tjetër. Ok, nuk ka vetëm era bim. Do ta hapim dhe do ta fusim tek filxhani i përhershëm. Dhe ndërkohë që kjo lëshon ngjyrën dhe erën e vet, ne do të fillojmë nga puna. Tani, si që për ju thosha, të gjitha gjërat janë të shpjeguara këtu mbrapa, edhe koha e pjekjes, edhe cila nga qeset do t'hidhet e para, sepse këtu këtë cila nga qeset ka një numër të caktuar, e kështu më radhë, unë do të vazhdoj nga puna që dhe video mos të zgjatet shumë fare. Si fillim do të tregoj që kam marrë një tas, apo këtu kemi edhe letrat e pjekjes, kemi edhe këtë, kemi edhe gjitha format, ok, i thash të gjitha. Tani, të gjithë procedurën ta bëjmë te ky tas, si asistenta ime më ndihmon. Ok. Tashi, bebe. Thank you.
mbaroj. Guzhinjerja mbaroj. Është ora 12:05. Dhe ne tani përfunduam bërjen e biskotave. Aty mbeti goxha brum, ne bëmë disa biskota të tjera, të cilat do t'i përdorim ose për dekorin e shtëpisë nesër ose t'i hamë për çefin tonë, se nga era janë super. Tani do të jemi nesër që të shikoni dhe juve si do ndërtojmë në shtëpi. Ja ku kthyem në ditën tjetër bashkë me Arisin prezente. Këtë herë ja ku janë biskotat. Kujdes, janë shumë. Pa. Kemi dy mure dhe jo, gjitha mure. Mure, janë gjitha mure. Tani këtu kemi përgatitur pastën, e cila kërkonte vetëm një të bardhë vezë dhe normalisht pastaj edhe miellin që ishte tek kutia vet. Është shumë flurë, duket. Po, më falë, është shumë flurë që ishte tek kutia vet. Tani ajo që neve do bëjmë, këtu shpjegohen të gjitha instruksionet, siç e patë edhe dje dhe këtu mbrapa. Edhe të regonet që konsistencë duhet këtë pasta, që këshu neve në ndimoj shumë që ta bënim si që duhet. Tani neve edhe kjo ishte brënda vetë, të ta hedhim të gjithë pastën këtu në mënyrë që pastaj të lidhim mure të qarë këta përmoni. Bi, po se hidhe shtu, hidhe këshu për të këtë hedhë. Vajtë. Shtu ma? Në bëjmë pak pisë, po s'ka përmoni. Ka dalë fiks konsistencë paste. O, oh, sa bukë. Madje aty mbrapa, kur neve kemi bërë në duke të vjetë disa biskota, krishtlindjesh, nuk për këpëdonim se nuk dilë të Ajo pasta e dekorimi pëse nuk dilë të ka që mire e tjerë, tjerë shdo gjërë të kë masa. Tek masa e ingredientëve. Tani, a duke që se kemi vetëm 4 mure, ideja është ta nxjerrim shtëpin kështu. Prit. Se do të mbaj të një herë, që të pres. Tani, një sekund. Ti e qim pak të biskota. Okej, me brumin që na kam bërë, kemi bërë këto biskota. Dolim shumë biskota dhe kam shien njësoj sigura bëje. Nga të që kanë edhe atë petë në shqeqeri të tipër, nuk e di që se kemi bërë. A fërë pak më të një? Tani jo, prit një sekundë. Prit, jo, një sekundë. Si furim? Doli. Jo ashtu. Po, të shtu ashtu. Mirë, okej. Ta shtu dhe fillojmë nga puna. Hajde, hajde, më nësë këtu. Edhe pak më shumë. Ska një lindanje të desë, si borë është ajo. Wow, sa qesh! Të shi të të mbaj për shua, jo? Do shti hedhi, hedhe këtu? Po hidhe, si hajde për bëjnë, ja. Sa e bukur! Tani përshë njësa do të ngri kjo ma, ha? Jo, jo, po kjo si pastë është, mbaj, ndërkot që ti mbaj aty, u mbaj vendostu që të mbaj njëra me tjetërën, okej? Okej, tani të kalëm të këtë dyta. Po, një sekundë, se si do të bëjnë. Që, dhe e vendosun? Këtu? Po. Për një sekon që ta me pak një gjithë. Bip, mbaj njëra tjetër në to. Kjo për ndaj duhet a kishtë konsistencën kështë të trashë dhe bëjë si past. Oma. Në të njaftojmë dy. Pak më sipër. Me pak më. Ai dalon që po bëjmë po dalon, dalon. Ka dalë shumë e bukër. O, oh, o, oh, është kiti kjo? Baj pak. Ska të shkërë. Parëm nga ajo, mami, nga qesja. Një sekund, asë pak qesë më këtej. Sa të mund se kam përër fikse. Okej, okay, si po ju duket? Ups. Nga pak të dyrtë. Më ndoja është ta bërim pasta dekorin? Se në qëtë të bërë. Okej, në thoni si ju duket? Ta shtim pak fare më këtë i bëmbi? Tani neve i bëm të dyja. Unë fërna re që nuk e kemi prerë shumë drejtë, sepse dalohen në më thënë, me qëta të tek
tek kartoni, thoshte që nëse nuk i keni prerë shëndrejt, mjaftoj që atë masën ta vendosni, atë kartonin, më thënë lehtë, ta vendosni sërish në biskote dhe thjesht e eliminoni pak, ose duke e limuar pak, ose duke e prerë ta mamë e thikë. Ta e në presim për të të ngrirë, do këthemi për disa nga këto perdat ngri këtu, dhe venduam që të bëjmë derën para se të mbaroj kjo dhe para se të ngrin. Bravo, si çdo vit. Edhe ka akoma. Tani të ta kthejmë. Dhe të bëjmë derën dhe pasaj të ta kthejmë nga juve, se ka që e mundësit. Shkërë e bërë. Ua, bërë shumë shumë të uë. Pse? Lërë. Ok. Kam bërë dere më të shumë të uarë që mund këtë pari së rrë. Da të një gjë. Qa da? Ti më gullë është ata? Po. Hik andej, hik, ishe pak njërë njërë? Mbaj të që njëshë. E që anje po më përpishëm të bënim, e që se ishte që ta bënim dhe një kopësht, po pejmë të ranë, shikojnë e ranë, nuk rinë. Sa do ajo është të trashë, nuk rinë se anojnë. Edhe kjo gingerbreadi që nuk do të ri. Ok, përri për pak. Përri për pak, përri për videon, dhe sa të ndullim videon. Tani, po thoshim që neve vjeti jemi përpjeku që gingerbreadin të bëjmë me biskota Savoyardi, po. Pa. Po, sigurisht që këtë vikë të dalë shumë i bukur, madje më mirë që është kjo shpia, kështu se duket fikse ato shpia që janë kështu, në për këto vëndet që bje shumë borë dhe janë, vetëm 2-3 shpia që ndryqojnë gjithë vëndi, se sa ato që kanë 4 mure, i di? 4 mure dhe 2 qatia, se janë edhe më impenjative për të bërë, kështë shumë i bukur, në fakt, kur aty po thoshte që duhet të bëni vetëm 2-4 ore dhe 2-3 këndësha, thash qa forme do t'i apim dhe pastaj e pamë. Me gjatë të tani do bëjmë edhe një këshu për TikTok, një transition që nga gjithë kjo kutia, arritëm të bëni këtë gingerbread-i, për ata që në përta në Instagram, në bëjmë follow në Instagram. Edhe, ka është ti e në këtë gingerbread-i? Pa shumë e këtë. Ka dalë shumë bukur, sigurisht të t'i hamë pastaj. Nuk e di se sa ditë në zjasën të biskotat, se kemi biskota këtu, kemi gingerbread-in, ta përvja rampemët. Da përvejmë pak me si duket me këtë, qa shihëm në ketë me këtë shumë me të shiqerin. Jo, pahak të njeri jo. Pahak të pëmën. Kjo ka si shihë mente. Shumë e mirë se shiqer plur është përvja. Po, shiqer plur dhe më mirë sepse këto biskotat nuk kanë shiqer fare. Në vetë vete, në shie, do më thënë, sepse në fillim fare, kutia parë që kemi hedhur ka qenë ajo shiqerit. Ne, se mirë, mos zjatëm e shumë, kush do që ta blejë që në tek baronesha, si gjithmonë. Edhe, ka që më shkruanë, se më dërgoni foto kush nga jo ta bëjë gingerbreadin duke blerë këtë kutin. Edhe, do të qemi në vlog mes në radhës. Në pafshim!